قدم روبرتين Pas 27 vjet udhimesh dhe aventurash në përbot, vendosa të kthehem në Shqipëri. Ekziston akoma në Shqipëri një ndjenjë thellë njerëzore që quhet mikpritje. Banorët e vajzës, fshatit të babait tim, më pritën sikur të më kishin njohur prej kohësh. Dhe duke kërkuar rrënjët e origjinës time, spulova kanonin. Do të ngrem edhe një mirësi për babajnë e Sisjas, që ka qenë një burë trim, e ke pas trim babajnë. Do të ngrem edhe një doli për gjajnë e Sisjas, Rizajnë, partizanin. Kjenë një zëmë në Turqi. Një zëmë i thonë ushtarë, se Turqia ishte këtu. 1900. Edhe i këtu për të marrë djakë dhe vrau ta e veta. 4! Jo, more 3! Është vërtet që e qëshinë ka vrashëm. Jaja. Ne ishim të pyrë. Gjysh i vërte ka vërarë, po vetëm një, edhe atë me kanoni. O, e di që është kanoni. Si të them, janë një mori ligjesh, të kënjurë shumë vjetë për para, mirë vjetë për para, shumë kohë para Krishtit. Edhe këto ligje që i kryoj populli, nimuan që këtë populli vogël të mjetoj. Në periudhën e mesjetës, aty nga shekulli 15, në periudhën e Skënderbeut, këto ligje umlodhen, u organizuan nga një princ që quhesh Lek Dugagjini, dhe prandaj kanë marrë dhe emrin e Lek Dugagjinit. Nuk është i vetmi kanun që i vepron në Shqipëri, po këtë vepron në zonën e Veriut, po ka dhe kanune tjera që i veprojnë në zonët e tjera, po kjo është thelpsori, vepron pra në zonën e Malinci, ku janë shqiptarët e Malinci, në Kosovë, ku janë 90% shqiptarë, Gjergj Fishta, një poet i madh i joni, që Evropa e quan Homeri i Shqipnisë, thotë për kanunin se është palca etnike e komit dhe e kulturës së popullit tonë të lashtë. Ekziston akoma? Po si, në malësinë e Veriut, gjak marja të
përkulla, pesa. Interesante. Si të mos për ty që jesh krimtar. Të shkosh atje është një mrekulli, vërtet një mrekulli, por shumë vështirë, është dimër. Gjatë 25 vjetëve të diktaturës komuniste, u luajtën njëkohësisht tragjedia dhe komedia. Mëse 600.000 shqiptarë u pushkatuan, u zhdukën, u burgosën, apo u internuan në kampet e punës së detyruar. Shuan për të maskuar, të merren dhe frikën e përditshme. Respekti për njeriu nuk ishte veç se një slogan me një shkëlqim të rre. Të anketës sime mësova se kishte një rritje të vrasjeve të bëra në emër të kanonit të Lek Tukajqin. Desha të njihe me librin e Shtjefën Gjeçovit, të botuar në fillimet e shekullit. Ky prift franceskan përshkoj gjatë jetës së tij malet e Veriut dhe mblodhi më shumë se 1000 ligje të kanonit të Tukajqinit. Të këti kodi që mund të krahasohet me ligjet më të vjetra të njerëzimit, të ebrejve, romakëve, gjermanëve. Përpiqem të kuptoj si mund t'i bindesh akoma një ligj zakonor qindra vjeçar. A i moret parasysh gjithë shtetit, apo ju bindët kanonit? Edhe ligjet e shtetit i kishëm parasysh, faktikisht, sepse gjithë shtet ka ligjet e veta. Por, me thëmë drejtën ju binda edhe kanonit, se edhe kanonin këtë mes ka të bëje shumë. Sepse, ne si zonë atje si tardi dhe kemi që
bazon edhe tek kanuni, sepse kanuni kanë ngel që në kone lek duka gjinit, sepse na i kemi një me një. Nga vrava babën i vrava, e vrava dhe unë, së përna që nuk ka gjama vaj. Për vrasi që nuk kam vrava babën, vrava unë këtanë ditën që u liru nga burë. E vrava për hakmarja, gjatë që nëtë edhe kanoni lek duke gjinit. I vram sedër isha, i dhim shumë për babën isha. Si për fundim, ndodhi momenti që unë bëna vrasin. Unë jam burë për vrasje, për hakmarja. Ka pas vrava babën, në 72-shin, për aqe të linjë shumë. Në moshën 19-shin, këmë bëna vrasin. Të shi, vrava ka mund me dorë të eme. Me dorë të eme ka vrava. Se kështo ka kanoni, është edhe shesnia. Gjemal Hamati. Qa kështë vrava Gjemali? Kështë vrava babën tim. Kur? Në 21-shin. Në korrik. Vrava që ka di rrugë. Ka pajtim edhe hakmarje. Nësë të spajtohesh, ka hakmarje. Si me kanunin. Atëherë, kur bëna vrasin unë, që i vrava ati djalin, më vrava një polis pa hirje dit, u arrestova unë në Shkodër aty, në e 2 muaj me fjallë, mas 2 muaj arraj flaku u dorëzë u gjëja, mi halon pjerit vrasin, që më ka vrava mu 2 vlasnit. Sikur ata me parë mu taku me babën tëmë ose me ne, edhe du të kishtë në falë. Të kështo ka kanoni, ashtë edhe shesnia, që së të kiti nërmi i bënë këtë punë. Dinim jemë duke të janë shumë. Sa që i dhanim pa drejtë. Sa vjetë? 25 vjetë. Në 88 në shkova më shpi unë pa pas grupë pejtimesh. U gëmlum me 12 burre i këna shku mrenë dhe tha pak kanën si mu nga ditë tha. Atëhere u prisha unë nga gjaku. Për dënimi Iran duke qaj s'ka bon burkhi qaj që më ka vra mu. Nuk ka bon si ditë. 20 ditë. Si me të në dënimi? Dënimi jem është shumë Iran se a i që i mbrau dhe vlasin mu, nuk ashtë në bërkurni për e tine, edhe kështë që unë jam, se si me thonë, zërshpi dhe të se ka blonë dy femna e dy fmi që ka blonë vlaj jem, e unë më bërë kësët me i fjallë, ashtë derim shumë e njëram për mu. Me dy vlasin në vlaj. Me fillu jetën me e para, a do të abdynje për sëri këta, do të kryni, si kur mos kështë ndonë asë jetë. Si kur mos kështë ndonë? A je i pendu, pra të që ke për? Po, të shi, përnumë, jam unë, përnumë, nuk jam se, shumë si me kenë se më kanë bërë dy vlazën, e kam bërë, si me thonë, po me në gjithë, se më ka shkirtin e ndarë, se më kanë lënë, derë më në këkundë, me dhe më si më bërën dy vlazët, më dulin të imba presen në përmallë, rrëto shpi, se më rrëthu më shpine, atër e shkirtin e dalë, nuk e dita halvedit, o me dalë me vrat i kanë, ose me dalë me hinë vaj për gjallë, se nuk u vatë nërshë. Përgjësisht të dënuarit me motive hakmarje, janë të dënuar pozitiv. Kjo vjen të re në mënyrën e qëndrimit në institucion, në ndërtimin e mënyrën e ndërtimit marrëdhënieve me dënuarit e tjerë, janë më të qëndrueshëm dhe kjo njihet edhe në planin shkencor, përgjithsisht i përkasin temperamentet sanguin, kërkojnë pak një rreth të ngushtë shoqëror, por marrëdhëniet i ndërtojnë me baza të fuqishme. Nga praktika jonë, po thyse rreth 2 vjet që punoj
këtu, në rase shumë të ralla bëhen objekt i thyrës së regullave të institucionit apo të ligjeve fuqie. Kur e kërva vrasin, kisha parasysh ligjet e kanunit. Me qenë se jam një nga zonat më thella Shqipërisë, ku është njëftë e fort kanuni, si që thëmë në elektrogazimit, une, me qenë se një njërim kishë vra, më përpara, pa disa viteve, une isha e detyruar që të hakë merëm. Nëse jam peluar dhe jam martu vërte, më ka thanë që më kam gjakë. Si kur ta fillonje edhe njëherë jetën nga e para, a do ta kryenje edhe njëherë këtë vrasje? Apo je penduar? E pyetje e vështirë për të përgjigjur, po duke pasur parasysh vetë ligjet ku unë jetoj, ku banoj, pra mbas ligjeve të vjetra gjithmonë, unë përsëri do të isha hakmar. Je dënuar 25 vjet. Si e mendon dënimin? Është i rëndë? Dënimi është shumë i rëndë. Pasi, duke pasur parasysh edhe se personit të cilin nuk kom vra, mu më ka bazvra për para. A i s'ka vë burë. Unë e kom vra në bazë kanunit të këtëgazinit, bazë gjitha regullat të cilet ne njohim për vrasje dhe jem hakmarë. I që uan me pushkë, tre herë, dhe nuk e vrasim. Pastaj dalin nga kaquba ku ishin të fshehur në thikë dhe e therin të më tjerë. Gjaku nuk meret me thikë. Gjaku meret me pushkë. Dhe, kanoni thot, në qovë se pushka aty nuk të vret, do të dalësh nga kaquba dhe do përqafosh dhe do bëhë një vëzë. Që thot kanoni? Po, një dit do të dalësh nga burgu. A ke frikë se kundërshtar dhe familjes të të vrarit mund të bëjnë të njëjtin veprim kundër teje? A e ke menduar në njëherë këtë gjë? Paka shumë frika për mua është ose shumë pak frika. Për e syrë sepse e lajë që e këmë bravën e ka qenë nga të zonë. Nga i vendë që banojën. Këtu që vajnë një shumë mirë ligjet kanunit e vjetra, e di se po të mbrasë në do të vestë. Duke bazuar të kjo, unë nuk kom prikë se, po të dalë një se e do të mbrasë. Për këtë asyju që jemi të lamë, një me një. Por ata shumë mund shkoj të shpija ti, e laj mund vinë të shpija e me. Ti me ndonë se a ju të pranoj këtë pajtim? Këtë nuk e di. Temi drejtën e kishim më shumë besim tek drejtësia, tek ligje, dhe nuk jemi të knaqëm nga jo, si të qoftë se nga ato argumenta që kanë zirë, qoftë vrasës e qoftë avokate, vërëtës, dhe për mendimin tonë dënimi është fare i vogët. Me gjithë unë mund të jabë edhe një farë përgjigje tjetër, në qoftë se ligja nuk ishte e fuqishme të vendosë drejt dhe sakt për këtë veprim, kjo gjë ka dhe pasojat e veta, të cilat mund lidhen në momentin me kohën. Personin të cilin nuk kom brak në pas njëft, po nësë një mënyrë kontakte nuk bëhem ata. Kisha respekt për të, por isha i detyruar që ta vrisja. Edhe unë që e kom brak, më ka limës, sepse ishte njëri me intelekt.
Po, ishe detyruar që ta kmerësh sepse bazë kanunit të pizjeve, gjaku merët vëtë me gjak. E të thonë që të duan Aristoteli dhe tër filozofët e botës, nuk ka si tabako! Se nuk e di ti që adhel pre është ai, edhe të them dy gjyra që ti kesh parasysh kur të bisedosh me të. Dje se zotëria im është pas një ditë shkova të takoj mikun tim, Bujar Lako. Një krisur, një tërë, një nga aktorët më të njohur në Shqipëri. Një kapirë është ai! Duke menduar se ai mund ta njihte kanunin, i fola gjatë për qëllimin e anketës sime. Në fund i propozova të më shoqëronte në një udhtim të vogël për në zonat e veriut. Në fillim bujari u çudit. Më foli për vështirësitë e rrugës dhe të motit, për të papriturat e mundshme. Por më në fund pranoi. Hynim në një bot ku përzihej legjenda me realitetin. Ishim spektatorë që pas pak do të zbresnim në arenë. Bujar Lako më tregoi për Edith Durhamin, etnografe angleze që në fillim të shekullit i përshkoi këto male gjatë disa muajve. Në librin që shkroi për Ballkanin, edhe ajo u interesua për kanonin e lekë dukagjinit. Malet e mirëditës thonë se shtëpia është e Zotit dhe e mikut. Aty ku hyn miku, Zoti e shton bukën dhe nderin. Shiko sa e bukur është Shqipëria. Si zja, a e di pse kanunin këto male është ka që fort. Sepse ligjet e qeverive këtu s'kanë ndepërtuar kur. Pes shekuj Turqia. Në 912-ën pambërësia, pastaj slavët, austro-ungarezët, francezët, italianët, dhe midis dy luftrave përpjeket për një shtet të tipit europian. Në fund gati 50 vjet diktatur komuniste. Fatmuti.
Andaj kanunisht ka qenë fort. Atë ditë, telefoni mi tiki maleve lemronte për një vdekje. Kishin ardhur nga zonat e larta për të nderuar të vdekurin, një plak të moçëm, shumë të dashur. Disa kishin ecur me 10 kilometra në të ftohtë të por për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Në këto anë, vdekja respektohet një lloj silindje. Për malësorët, vdekja e një njeriu i ngjan ringjalljes biblike. Fshati ishte në gjak. Vetëm gratë që si pas kanonit nuk pije në gjak, punonin në fushë dhe kryenin të gjitha punët e burrave. Që i trëmbeshin gjakmarrjes, ishin të mbyllur në kullat e fortifikuara. Nga rreziku si më gjithë, kam net me gjitha të familje shafjen burrat, kam net 4 muaj gjithë 5 të gjithë. Nësa unë veshën të i, kam net afër 9 muaj pa besë. Njam ditirue të vjen ka po të gjithës, se mos në loni njëri që nuk ka shpërit, nuk gjikon, vjen e drejmin e i dalamit o i rrezik, e jam ditirue që të bdej 11 qenë
t'i lëshën pravdhit, t'i la edhe i përgjët, për sigurim për mbrojtë. Me 20 qershor, pohën 50 si më është ta gjalli, krezi. I cili e gjallë, si qdo tatë mund të thotë për gjallin e dhe, por për muje edhe për shëshnin, edhe për marë qaf nga rreth i pukse i mirëtis, që e gjallin minë e gjallin. Për e lu kësaj, shkoj gjallin e më kotë, po besa një kërësisht, edhe e që marë e gjallin nga të kotë. Ndreu, gjalli em, nga dhimbjet e mdhona të vlau t'i gjitha. Dhe nga shamjet e populac, 30 vjesh ishte me mosh. U pas një flot të balat se kishte vesht kush. Më në tre mu ishë mas dhe asë gjithë, po zbarë tërsisht. U thejnë i të mina. Dhe më tha unë nga shamjet e nga dhimja që këmë, unë nërë tatë do të apjetën e do të pagjujgjetën blanë. Afër di vjetë, pas i di gjeta, bo një halë për një automatikë se ku mund ason për gjetën të eme se di. E së ku se bëdesh shtesh, di si me të ku. E gjetë, shkoj për të pagu blanë gjetën. Rëziku i ti, dhe o di. 7-8 plumë ma i rarë autorit damit gjecë, një plumë e goditin në shofil balit ata, dhe dishin di. Unë së gjinëm, diga o dveja, si shikaj, diga o dveja me jetime, një plak 74 vjeqarë, me nevojat në loja shumë, ajë në malët në përkrepat, unë jam i mjeruar, Për gjallin të endë kanë marë pjesë mini 1500 shpojrë në ditë ta fëshnija. Se kam derdi për i të lotë. Jo pëse nuk më nëmë taj gjallë se për mu që i meshëm. Por ishin të qatë gjithë qërë të unë shnëro pa pacha. Nësa për atë margajonit, pashra zotin 12 mujë, kanë shku si qdo miksim ka në shpinë me pacha me lotë nuk këndaj. Po pëse nuk e kishëm dishit. Kishëm dishit, këta nuk e muhëj, kishëm dishit marë hakun dhe, po. Me thëmë dhe shme rajtë. Shumë i tronditur nga sjellja e grave të shtëpisë. Nga forca. Digniteti i lartë. Mo burri me vdish, ka 5 vjet. Unë meta një nëse e vej pa burr me 2 jetime. Unë venosa jetën teme
për dashninë e burrit që kisha me burrin tem, venosa jetën teme ta krij dhe të rris dy jetimet si çdo fëmijë tjetër me këtë tesha zeza si unë jetoj sot. Me nënën më qeshor bën 5 vjet që familja ime jeton po thosh në një gëzonje jetë mirushme. Thosh pse vinë këto gjana? Këto gjana për hijxha. Ka me 12 mars bëhen 2 vjet që burrim ndodhet në mal. Dhe unë nuk e gëzoj. As unë, as fëmijët, as baba, nana, vëllezërit, motrat dhe kunatat. Së ku ndodhet tash nuk e di. Po, malë, jetë mali. Jam nona e pes gjilmet. Një e kam të hupun si ka dele ka shku, një e kam të vdekun. Vetë plak me gjirëp, si i kam kalemaje, si i kam e fmi, sa të thot prena jeve shpër. Mëngjes u larguam nga ky fshat i çuditshëm. Sa kohë vallë do të vazhdonte ankthi dhe izolimi këtyre njerëzve të kërcënuar nga vdekje. Në këto male jetonte dhe fshihej Ndreu, shkaktari i gjithë kësaj paranoje. Në gusht të vitit 1992, më vjen një letër nga autori i vrasjes. Ai nuk e dërgon vetë, po e dërgon nëpërmjet njerëzve të tij në rrugë ilegale, por natyrisht në gjithë vendin, por veçanërisht në krainat të Malësisë tek ne, përveç ligjit vepron edhe kanuni. Duke pas parasysh forcën e kanunit. Ka qenë ka një periudhë shumë jashtë qindra vjeçare që kanuni ka bërë po thuj se ka zëvënsu kodin penal këtu me 500 vjetë. Nuk ishte kod penal tjetër, këj ishte mbi bazën e cilit njërzit të shkoshin. Dhe kanuni ka lënë këto gjurë mësot e kësaj dite dhe në disa, në shumë raste, kanë sens pozitiv, se në kanun parashikohet edhe pajtimi i gjaqeve, parashikohet zgjidhja me mirë kuptim, e të tjera, të tjera, që edhe në rastin konkret po të aplikohen, kanë në natyre pozitive. Kushtet ishin të tila, që të dorzohej dhe në qose të dënoj me vdekje, të ndërhyn të dikush ndërmjetës mes familjeve që mos të ngelej ma gjak borgjë familjes mardodajve në kryzi. Natyrisht është logjikshme, përfaqësuesit e lartë shtetëror nuk mund të futen garant për çështje kanonore. Për këtë janë pleshtë e fiseve, janë sipas zakonit mblidhen krerët, bajraktarët e tjerë e tjerë, përfaqësuesit e këtyre, dhe e zhidin të harmonizohen me përfaqësues të fesë edhe tjerë, dhe nuk mund të futen garant. Po shkonim të takonim ata, që si pas kanunit të lek të kaqinit, kishin të drejt të hakmerëshin. Bujari dhe unë ndërronim për një pajtim gjaqish. Por sa keq. Vetëm Terezina, vajza e Markut, njeriu të vrarë aksidentalisht pranojt në përgjigjej. Vjo kur s'ka për pas. Masanej, në qëfë sa e ka kry vrasin, e ka kry matë motivacion edhe e din se ajo ka qenë aksident, kur ka dojnë një kudër, se tjeta shtërgoj edhe kudër, se ku ka qenë, i ka bo denomin edhe ka shqit tri herë. Si gjoja mora gjaku në të vlatë e ka vrat dy vetë, se e ka ditë shumë mirë se i ka vrat. Me pa qenë unë në rëngë të ti, edhe në qëfë sa e ka mbo vrasin unë,
Edhe e di shumë mirë se e vrava magazinin edhe është vrapa hak, kisha shku me kryu ujtë, pakten, mora gjakun e vlajt, mirë bëllë, po kam rënë gjatë, e di se kam bo një vrasje, edhe mërë në 24 orve ka posë drejtë bardoksuma që e njërin, orë ditë kam vrapa hak, edhe para se, për pavarros në paven, me ardhe me shku se ka ne 4 dit i pavarros, 3 a 4, se di mirë se ka ne, ka ne këtu, ka posë drejtë me shku njërin, e me thonë të kam vrapa hak e me bo nërhim, po mas 2 vjetë e kuj vjetë bardoksumës në men, tesh jeti djeg ati? Hajde, ma mo shmenen, mu bardoksuma, se përka ka qajt, e përka s'ka qajt. A i qanë për fmine vet, a i qanë se thot më shkën tjetër, a të qa për tjetër, në cikla mërën, se të qa për morkun. A se ka varë në shpatë dhe punë, edhe unë mund të thamë, ma dhejmë djali ti, ma dhejmë fillem. Për i menë se dhaj se ka posë bërës, pëse ka shu i vlaj në të ashtëm. Po kush bërës nuk i ka? As si zgjidhim bot nuk ka për këtë punë. Ai punë vet në punëtur, na si na të dal. As me vro, nëse i ka bë kush një punëtur bardaksums, për çish ditën si jasht. Ja vro baba ne kena bash. Nëse ka dal kush në der, ose ai ka shku në prit kush, ose i ka një djalin kush, nëse nuk i ka von kush bes, janë dhënë me ka 6 muaj. E 1 muaj e 2 muaj sa herë ka kërku. Ç'a dënoi tjetër? Shatarët e zonave përreth na than se duhej të kalonte shumë kohë që gjaku të falej. Dhe paqja të vendosej midis dy fiseve. Një mëngjes bujari më tregoi një histori nga kanë. Një ditë një fshatar vrau aksidentalisht djelin e fqinjë. Të në male kjo vrasje mund të jetë fillimi një drame të madhe. Plejt e fshatit u mblodhen në kuhënd, dhe pas disa ditësh e gjetën zgjidhjen. Pajtori duhej të dëmshpërblente vrasjen e gjelit me gjën më të shtrenjtë të shtëpisë. Sa hapi e zi. Dhe jeta e fshatit e kërcënuar një moment, rifilloi rrjedhën e zakonshme. Papai Nikolës para 50 vjetësh kishte për një vrasje. Kjush në ajo dita i është në gjakë një familje tjetër të fshatit, me atë të ndrecë Kolës. Prej disa muajsh gjakëmarrja është rigjallëruar në male. Nikola ka frikë. Frikë për veten, frikë për pjestarët e familjes së tij. Ai nuk do që fatkeqësia të përsëritet. Sot ka vendosur të kërkoj pajtimin e gjakut. Si pas zakonit të lashtë të kanonit, dy gra të fisit duhet të çojnë para portës së viktimës një djetë me fëmijën më të vogël të familjes. Nëse njerëzit e viktimës e pranojnë ndjepin, atëherë pajtimi do të bëhet. Njerëzit kujtojnë edhe raste kur ndjepi është kthyer në arkivol. Drejt skola është në dilemë. A i ka patur një admirim të rallë për babani ti. A ka i të drejta falë gjakun? Shtot thonë njerëzit e fshatit? Shtot mendojnë pleqt? Atat krahinës. Çto të thon fanatikët e kanonit?
Ndret skollat duhet të vendos. Kujtimi i babajt, apo të qarat e foshnjës. Gjatë 50 vjetëve Nikola kur nuk e shkeli rrugën që lidhte dy familjet që ishin në gjak. Sot ai kalon aty. Me kokën ulur dhe duart të lidhura sipas kanonit. Dhe është i qetë. Se familja e tij më në fund do të jetojë në paqe. Sofra është më fort se pushka.